Me dalom e me frizur interesante, kështu dukej në ditën e martesës shkurte Fejza. Ajo, pa dyshim është një nga këngëtoret me të dashura për publikun. Shkurte Fejza vazhdon të jetë një ikun në muziken shqiptare, por edhe me tej. Muzika dhe këngët e saj vazhdojnë të dëgjohen edhe sot, pavarësisht kalimit të viteve. Përveç që është treguar shumë e suksesshme në jetën profesionale, ajo ka pasur një jetë private për të marrë lakmi. Kurta, që 35 vite, është e martuar me Hajrush Behlulin. Nga kjo martesë shumë vjeqare, ata kanë 4 fëmijë, Arbrin, Gresen, Besionen dhe Agnesen. Ne ju sjellim një set fotografik nga ditet e nuseris e Shkurtes, ku si gjithmonë ajo po duket si një zonjë e vërtetë. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.